pene me salmon. Vendosim ujë në zjarr dhe zjejm penet. Filetojm salmonin dhe e presim në kubik. Në një tigan me vaj, kavërdisim salmonin për 3 deri në 4 minuta. Shuajm tiganin me vodka dhe e ndezim me shkrepse. Shtojmë radh. Pana, tuli në një portokalli të prerë në kubik. Krip, piper, pastën dhe koper të prerë imët. E shërbejmë.